Prokuria e Kavajës nuk të rishet nga e qëndrimi saj për të shkuar dheri në fund që është i sabozimeve me tjetërsimin e pronave shtetërore në bregdetin e spiles. Një muaj më parë, kjo prokurit depositoj një kërkes të dytë në gjykatën e rethit duke kërkuar gjykimin e biznesmenit të njohur Idlir Karkini për akuzën e pastrimit të produkteve të veprës penale. Kujtojmë që Karkini ka një tjetër proces gjysor për akuzën e falsifikimit të dokumentave të pronave. Mirë bon, në qështin e dytë kundër ti, prokuroria ka zbuluar se në skemën e të dhe pronave në spile është përfshirë dhe një posteri kavajës. Gëzim Baceri akuzohet për veprën penale dhe shpërdorimit të detyres. Baceri dyshohet se ka bashkëpunuar me ishtë drejtuësin e hipotekës kavajës Said Cikaleshi, ku në një rast ka fshehur dokumentet e korespondencës me si hipotekës kavajës dhe këshillit të qarku tiran. Si pas prokurisë, këtë shërbim punuën si postës kavajë e ka kryer kundrejt një pagese endet pa përsektuar. Dytë pandeurit, Karkini dhe Baceri, pritet që në muajnë shtatorët për balen me prokurorin në gjukat. Biznesmeni Karkini vion tjetë në kërkim policor dhe mendojt se fshiet në Gjermani ose Itali. A i rezulton këtë marrë jo vetëm poligonin e qitjes aviacionit shqiptar në Spillet, kavajes, por edhe dy pasurit të tjera në këtë zonë. Dosje prokurisë këti qytetej kanë zjerë në dritë dhe në rënqethës e mbi mënyrën e tjetërsimit të, të tokave në spilet, ku të regohet një skem kriminalin në të cilën janë përfshirë shefa kadastre, drejtuar si dhe deri të biznesmen të ndryshëm, të cilët ishin të gatshëm të blinin si përfaqe toke në zonën bregdetare të spiles. Në dosjen e prokurisë të kavajës është evidentuar se biznesmeni Idlir Karkini ka përdorur dy punojës dhe kompanisë të ti për të krye shqitje fiktive të dy pasurive me një vlerë prej 300 milion lek të vjetra. Nga dokumentacioni që ka prokurie kavajës rezulton se Karkini si përfaqe të tokës, si ka bler nga dy punojnë si të ti, Roland Korçuku dhe Armand Kaja, të cilët ishim pa isur në mënyrë të qudichme me prokur përfajsimi nga dy personat të moshuar, Rahman Qoshja dhe Valbona Elezi.